Inshallah u zot, ne I sjell marini. Se I ke fillu mar, inshallah për fëmën mar. Ne morëm këtë, morëm një kërkesë nga bashkia Shkodrës për këtë investim edhe praktikisht kalojmë në mbështetjen sepse gjithë kjo zonë e mbytur në ujëra të vegla edhe tha shumë mirë e zonja një këtë erë që mund të transformohet ashtu në një lagje normale në një qyteri normal edhe pa tjetër që fillimi është. Janë përfshirë rreth 2 km rrugë të mbrendshme të lagjeve, që varojnë nga 3 deri në 8 metra. Kjo është një sheshi që quhet bloku I pallateve I hidrocentralit Vau Dejes. Kjo është sheshi më I madh që do rehabilitohet. Këtu ka pas probleme shumë të vëlla me kanalizimin e ujit.